Ndërkohë do të lidhemi me kolegun Ermal Via. Ermal, atëherë pyetja që qëndron në këto momente. Flasim për akuzat që rëndojnë mbi Arben Ahmetaj dhe sa vite burg rrezikon ai. Jetë atëherë janë tre akuzat zyrtare të prokurisë së posaçme në lidhje me ish zëmëndës kryeministrin zotin Ahmetaj, siç është ajo e korrupsionit, e pastrimit të parave dhe fshehjes së pasurisë. Një nga akuzat më të rënda për të cilën rrezikon dënimin në rast se i gjendet fajtor, pra në përfundim të hetimit të gjykimit dhe në rast se gjykata e gjen fajtor, është ajo e pastrimit të parave që rrezikon dënimin maksimal deri në 12 vite heshtje lirie. Prokuria e posaçme në kërkesën drejtuar Këshillit të Mandateve, kërkesë e cila mban datën shtatkorik, pra ditës së premte, pretendon se Ahmetaj ka kryer korrupsion në të paktën 6 raste, por përveç kësaj, referuar kërkesës, shihet në fakt se prokuria e posaçme ka kërkuar Këshillit të Mandateve që të zhvillojnë bledhjen me dyer të mbyllura, kjo për shkak të ruajtjes së sekretit hetimor. Çka do të thotë që nuk përjashtohet që përveç Ahmetaj të ketë dhe persona të tjerë të implikuar në këtë afer, pasi edhe referuar në fakt kërkesës, shihet se zoti Ahmetaj është i dyshuar për korrupsion pasiv, ndërsa është regjistruar vepra edhe për korrupsion aktiv, çka do të thotë që dhe persona të tjerë kanë ndikuar te Ahmetaj në dhënien po themi të shumë monetare apo dhe të mirave materiale, kjo sa i takon më pas vendimeve që ka patur në dorë zoti Ahmetaj në kohën kur edhe ka nisur hetimi. Kujtojmë në fakt që hetimet e prokurisë së posaçme në lidhje me zotin Ahmetaj ka nisur prej shtatorit të kaluar, ku në të kohën në të cilën fillimisht prokuroria regjistroi për disa vepra penale sekundërishin ajo është përdorimi i detyrës, korrupsionit, pastrimit të parave dhe fshehjes së pasurisë. Më pas rreth 2 javë më parë zoti Ahmetaj është thirrur në ambientin e prokurisë së posaçme ku ka qëndruar për më shumë se 6 orë përballë oficerëve të byrosë kombëtare të hetimit dhe prokurores Senkeleta Milonaj, e cila po kryen veprime hetimore ndaj Ahmetajt. Në atë kohë ju komunikuan edhe akuzat zyrtare Ahmetaj, siç ishin ato të treja të korrupsionit, të fshehjes së pasurisë dhe të pastrimit të parave. Kujtojmë në fakt që janë vënë në sekuestro edhe dy vila, një ndodhet në zonën e Amalla dhe tjetra në zonën e Palasës. Por këto dy vila, prokuria e posaçme thonë se janë të personave të bashklidhur me Ahmetajn dhe ka dyshime se ato janë tjetërsuar prej tij, pra në këtë mënyrë provohet dhe ajo pra vepra penale pastrimit të parave. Sa i takon korrupsionit, prokuria ka dyshime se Ahmetaj ka patur lidhje me administratorë që kanë ndërtuar incineratorin e Elbasanit dhe ka po themi ka përfituar disa udhëtime jashtë vendit përmes tyre. Sa i takon këtyre veprave penale, prokuria ka dorëzuar një dosje voluminoze në Këshillin e Mandateve ku fillimisht do marr lejen sa i takon arrestimit, kontrollit banesës, kontrollit personal për zotin Ahmetaj, më pas nuk përjashtohet mundësia që më njëherë pasi të ketë marr lejen për arrestimin e tij, t'ia depozitoj këtë vendim gjykatës dhe më pas të gjykatë e posaçme që t'i jap miratimin sa i takon masës së arrestit në rast se do të kemi një masë arresti ndaj zotit Ahmetaj dhe mandej ekzekutimit t'i përcillet policisë së shtetit. Atëherë Ermal, për sa i përket viteve të burgur që ai rrezikon, për çfarë sa vite flasim specifikisht? Pra, dënimin maksimal pritet që ta marrë sa i takon pastrimit të parave, veprës së pastrimit të parave, e cila parashikon një dënim të paktën deri në 12 vite heqje lirie. Veprat e tjera rrezikojnë nga 7 apo dhe 10 vite heqje lirie, por në bashkim në fund të dënimeve gjithmonë jeta duhet të saksojmë në rast se zoti Ahmetaj gjendet fajtor nga gjykata, atëherë mund të kemi dënimin e tij për veprën më të madhe, siç është ajo pastrimit të parave me të paktën 12 vite heqje lirie. Por sikundër përmendur, jemi të kujdesshëm sepse jemi ende në fazën fillestare, qoftë hetimeve, qoftë edhe të akuzave, edhe pse prokuroria thot zyrtarisht të 3 akuza, do duhet një fazë tjetër hetimore, më pas procesi gjykimi dhe në fund vendimi i gjykatës. Pyetja e fundit Ermal, ka pasur ndonjë reagim ndoshta nga zoti Ahmetaj apo përfaqësues të tij ligjor për sa i përket kësaj çështje? Deri në këto momente jeta nuk ka një reagim të paktën përmes rrjeteve sociale apo ndonjë deklaratë të zotit Ahmetaj. Kjo sa i takon, po themi, kërkesës së prokurisë së posaçme që ndaj tij të lëshohet një urdhër arresti dhe të bëhet kontroll banese dhe kontroll personal, ajo që Ahmetaj ka folur lidhje me këtë çështje daton vetëm rreth 2 javë më parë kur atij u komunikuan akuzat zyrtare nga prokuroria Enkeleda Milonaj, prokuroria e posaçme Enkeleda Milonaj, dhe në daljen për media zoti Ahmetaj nuk preferoi të jap komente sa i takon, po themi, veprimeve të prokurorisë, por ai preferoi të deklaroi se është i gatshëm të paraqitet në prokurori dhe ishte atë ditë për të saktësuar apo për të sqaruar pozicionin e tij në lidhje me pretendimet e prokurorisë.